ja kom vëmë për herë par 1979, i cili ishte një aksident në Mitrovic. Ishëm në shkollën ekonomike në Zveçan, mas tre muajve aj një pala në kafirë në drekë dhe prej aty të më ka ideja për me dhonë gjak. Deri me sëvët që jem, kom dhonë 148 herë. Unë nuk e kom bo një gjotë të tilë, po aty jenë ofër për 1050 litra. Thank you.